aktualisht në portalin që të i Albania, ta shkër kemi një përdorim dy aftyra, një këtimi të mija dhe dokumentet të mija, të cilës do qytetar interesuar me në forë reale do konstatim në kushin e qytetëve të policisë të bërë. Normalisht do duhet që kontrejt konfirmimit në adres qytetarit, adres e-mailit dhe adres e numrit të telefonit, modet që në forë reale brenda 7-10 minutash të marrin një ftimin real mbi masën dëshkimore. Në përmjet saj ne shmangim abuzimet në raport me shumë ankesa qytetare që vinë për marrën e gjobës, të cilët pretendojnë që është gjobë jo drejt, që s'kam që në të aksë rrugor apo si të shumë. I vjen mesajin telefon. Që t'i vi mesajin telefon për para duhet të logohet në të ki Albania që t'i api dakordësin. Po, shumë. Kuadrët dhe të mbrojtjes dënave personale. Pra, Altin, nga ky moment ne kemi mundësi që t'i bëjmë thirrje çdo qytetari që nëse do të njoftohet në moment për marrjen e penalitetit të shkeljes rrugore, duhet të shkoj të logohet në portalin i Albania. Ne duhet i shpjegojmë fakt hap pas hapi të gjitha momentet, regjistrohet si qytetar apo regjistrohet si biznes, logohet, e ka aty numrin e telefonit dhe në momentin që kryen një shkelje rrugore i vjen në telefon. Sa sekonda, sa minuta mund zgjasi? Me investimin e fundit që është bërë në drejtime të përgjithshme, gjithë shërbimet të policisë rrugore kanë tablet. Dhe kjo bëhet në kohë reale. Unë pak minutash, nëse i rrit në tablet masa për shkeljen e konstatuar, regjistrohet në e-gjopa, akshi lidhet në përmjet portalit i Albania me e-gjopa dhe në kohë reale vjen qytetarit i Albania. Tu zgjidhet një shqetësim kryesor të qytetarëve që brenda 15 ditëve me ndryshimet e fundit kohës rrugor, qytetari fiton një 50% më pak ulje të masat administrative. Zgjidhet edhe ky shqetësim qytetarëve për njoftimin me vonesë që kupitojnë 50%. Po. Ana jonë është negative në sport për të cilin do të qarohen qytetarët të gjitha veprimet që do të bëhen në portalin e qeveritare Albania, në lidhje me veprimet që do të bëjë çdo qytetar në vetveta apo çdo administrator biznes. Besmir, sa është kufizimi 30 km për shkak shkollës? Apo që mua më rezulton ose të paktën me sy them që tu ndosh shpesh që e tej kaloj. Ë? Shpesh ky segment është objekti kontrolluar nga mjet inteligjent që kemi ne. Rezulton të dy anë të bulevardit që e tej kaloj në shpesi. Kemi shtuar kontrole. Kësisht dhe në orë të vonat në asës. Se këtu kemi një nga shkollat më të mëdha të Tiranës dhe paka shumë me masat e reja në kuadrë të paketës sigurisë shkolla dhe kjo rrugë hynë pjesë e perimetit sigurisë shkollës, sepse është direkt trotuari dhe rruga në gjitur me oborin e shkollës. Dhe thot që na duhet që të rrisim prezencën tonë, por shpresoj që së shpejti me Bashkin Tiranë me vendosjen e kamerave të sigurisë dhe të kamerave të cilat mund të përfshin edhe regjistrimin e shpejtësisë mjeteve, ato që kemi biseduar, të vendosur kamera që edhe ato direkt, edhe ato kamera pastaj mund të aksesojnë direkt sistemin dhe të çojnë gjobën direkt nga kamerat e policisë rrugore. Ne kemi proceset, gjitha pajisjet teknologjike, masat e shpejtësisë në kohë reale të përcjellin të salla e monitorimit, të përcjellin gjithë shkeljet. Edhe përse duke e ndarë o të sala ose një pjesë në qepimet shëvimet, përcjellin kohë reale e masat. Dhe një ndër problemet që kishin të gjithë qytetarët që është mungesa njoftimi. Kami nëse duan të kemë njoftimin në telefon, mjafton të logohen në portal Yield. Arsye ndalimit është konstatimi nga radarin, afërsitë kuzhinëve dhe ambienteve të shkollave. Dohet një oftore që qytetarët me një aplikim thjesht ku mund të hudhin gjeneralitetet e veta, plus një opcioni tjetër që është mund të zgjedhin, që mund të vi njoftimi ose në telefon ose në e-mail, njoftohen në kohë reale për masat administrative të që mund të kenë marrë. Faleminderit dhe rrugën mbarë, bëni kujdes ju duhet. Si jeni? Mund pëlqen që merreni me basketbol, po? Si ju duket kjo rruga këtu, ka problem shpejtësia mjeteve? Është rregull, ë? Çka klase je? Mirë çuna. Mirë pafshim.